Mësim dhënës dhe mësim dhënës e të shkollave filore dhe të mesme të Gostivarit sot u bën pjesë e lojrave në volejbol, të cilat u zhvilluan në salën sportive të shkollës filore Ismail Qemali në Gostivar. Bëhet fjalë për një aktivitet të përbashkët mes të komunës së Gostivarit dhe lidhjes së sportit shkollor që vjen në kuadër të aktiviteteve për shënimin e 7 marsit, ditës së mësuesit. Për të parë nga afër atmosferën e bukur miqësore dhe sportive që mbretëronte në mesin e ekipeve, ku mësimdhënësit bënin lojën ndërsa nxënësit tifo, erdhi një delegacion i komunës i kryesuar nga udhëheqësja e sektorit të arsimit Aslian Snopçe. Sot jemi në shkollën Ismail Qemali, më thënë si që shihni në prapa vi, kemi shkollat filore dhe të mesme, në bashkëpunim me lidhjen e sportit, komuna e Gostivarit vendosi që këtë vit të feston festën e 7 marsit më ndryshe, me një atmosferë festive, me mësimdhënësit e shkollave filore dhe të mesme. Ato normalisht do tjetë edhe garus, edhe shoqërus, dhe besoj që do tjetë knaqësi për mësimdhënësit dhe shpresojmë që edhe vitet tjera të vazhdojmë me aktivitetet të tila. Edhe kryetari i lidhjes së sportit shkollor në Gostivar Burim Beshiri u shprej kënaqur me këtë aktivitet, i cili më tepër se garues ishte shoqërues. Për hir ditës të mësuesit 7 marsit, organizohen garat në volejbol, ku për herë të parë marrin pjesë shkollat e mesme dhe shkollat filore. Përbërja e ekipeve është 6 gjinisë femrore dhe 6 gjinia meshkullore. Normalisht në sport çdo herë ka karakter garues, por këtë herë do të jetë më tepër shoqërues, pasi në komunën tonë nuk ka pas këtë lloj aktiviteti. Ndërkaq, drejtoresha e shkollës filore Ismail Qemali në Gostivar Shpresa Iseni, në cilësi të një koqires, u shprej kënaqur që aktiviteti në fjalë u zhvillua pikërisht në shkollën që po drejton ajo. Sigurisht që është një aktivitet shumë i mirë pritur. Idet nuk do të ketë në asnjë kuptim në qoftë se nuk implementohen. E kjo është në kuadër të asaj që ne mendojmë se është më e mira për organizimin e shumë aktiviteteve të ndryshme që kanë të bëjnë me sportin, që kanë të bëjnë me festat të ndryshme, që kanë të bëjnë me aktivitetet të ndryshme që janë shumë të mirëseardhura edhe për nxënësit, po edhe për mësimdhënësit. Motiv shtesë për të gjithë. Edhe jam shumë e kënaqur që jemi pjesë e këtij evenimenti të sotëm. Kujtojmë se komuna e Gostivarit nga dita e sotme i ka filluar aktivitetet e shënimit të 7 marsit. I pari u zhvillua në gjimnazin e Gostivarit, ku nxënësit më të talentuar të të gjitha shkollave të mesme të qytetit garuan me njëri tjetrin me ese dedikuar figurës së mësuesit. Vijuan aktivitetet me lojrat në volejbol për të vazhduar nesër me shfaqje në të gjitha shkollat e qytetit dhe për të përmbyllur me drekën solemne me mësimdhënësit e pensionuar që kryetari Arben Taravari tradicionalisht e organizon tashmë vite me radhë me rastin e 7 marsit.